Numri refugjatëve që jetojnë në Gjermani ka arritur nivelin rekord të 3.48 milion njerëzve. Pak më shumë se 1 milion prej tyre vinë vetëm nga Ukraina. Në total, ata përfaqësojnë tani 4% të popullsisë, çka nuk ishte ndodhur ndonjëherë më parë. Shifrat i përcjell gazeta Neue Osnabrücke Zeitung, që ka përfshirë në bilanc të gjithë njerëzit, pavarësisht nga leja e tyre e qëndrimit, të cilët aktualisht kërkojnë mbrojtje në Gjermani për arsye humanitare, nga azil kërkuesit deri tek refugjatët e njohur apo personat e toleruar. Për shkak të dëbimeve dhe largimeve, numri personave në Gjermani që detyrohen të largohen nga vendi është në rënje, vijoi raporti. Në mesin e këtij viti, statistikat regjistruan rreth 227.000 persona të detyruar të largoheshin nga Gjermania, gati 16.000 më pak se në fund të vitit 2023. Klara Bünge, zëdhënëse e politikës e refugjatëve për grupin e majtë në Bundestag, kritikoi debatin e imigracionit në Gjermani në dritën e këtyre shifrave. Në Gjermani aktualisht jetojnë pothuajse 3.5 milion refugjatë, shumë prej të cilve kanë qenë këtu për dekada. Kjo është vetëm 4% e popullsisë, i tha Bünge gazetës së njohur.